Deputeti Partisë Gjermane CDU Johan Wadefull në një intervistë për agjensinë e lajmeve Deutsche Welle është shprehur se është pozitive ngritjen e kampeve të refugjatëve në Shqipëri. Ai ka theksuar se ky është një sinjal i mirë që duhet të ndiqet. Unë e shoh si një propozim interesant që më ka habitur. Mendoj se është një propozim i mirë që duhet parë. Kjo është një ofertë që mundësisht duhet dhe të realizohet. Ne dimë se Shqipëria është treguar mjaft mikpritëse dhe në krizën e atëhershme në Kosovë. Ky është një sinjal i mirë që duhet ndjekur. Komisioni Europian duhet të mbështesë këtë masivisht dhe financiarisht, por dhe nga ana logjistike. Të dyja palët ndeshen me një detyrë jo dha aq të lehtë, por ndoshta do të bëhet një detyrë e përbashkët. Ne jemi të hapur, mund ta përfiturojmë këtë. E shohim një ofertë pozitive dhe Komisioni Europian duhet të zhvillojë bizedime me Shqipërinë. I pyetur nëse Shqipëria duhet të nisë negociatat me Bashkimin Evropian, Johan Wadehull u shpreh se duhet të fillohet me bisedimet, por kriteret duhet të plotësohen edhe në fillimin e negociatave, jo vetëm në antarësim. Kjo nënkupton një luftë më të ashpër kundër korrupsionit se deri më tani. Reforma në drejtësi duhet të vazhdohet më me vendosmëri dhe duhet të ketë një reformë zgjedhore që kërkohet prej kohësh si nga KE, por edhe nga OSBE, është shprehur më tej ai. Deputeti i CDU-s është pyetur edhe për akuzat ndaj vëllait të ministrit të Brendshëm, Fatmir Xhafaj. Unë besoj se ministri i Brendshëm i Shqipërisë duhet të pyes veten nëse mund të përmbush detyrën plotësisht i pavarur. Vëllai i tij është ekspozuar ndaj akuzave, dhe unë mendoj se një person me një përgjegjësi të tillë duhet të vetë verifikojë nëse mund të kryejë detyrën i pavarur, nëse mund të drejtojë me përgjegjësi një proces në shtetin e së drejtës, ku ka akuza të forta dhe kur vëllai i tij është i përballur me procesin në Itali. Qeveria duhet të vendosë vetë nëse ai është personi i duhur për të vazhduar këtë detyrë. Unë kujtoj se dhe ambasadori amerikan ka qenë mjaft miqësor ndaj qeverisë. Në këtë rast ka ushtruar kritikë të fortë. Prej dy ditësh, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe drejtori i policisë Ardi Veliu ndodhen në Gjermani ku gjatë së shtunës zhvilluan takime me drejtuesit më të lartë të policisë gjermane në kuadër të forcimit të marrëdhënieve.